Ndonë se është ndër luginat më të bukura jo vetëm në qarkun Dibër, por në të gjithë Shqipërinë, lugina e Shkopetit vijon të ndotet në format të ndryshme. Kjo vjen të re në të gjithë bregun e liçenit nga tuneli Shkopetit deri tek ura e Ulzës, ku ka prani të madhe të mbeturinave. Por si të mos mjafton të kjo, në këtë rrugë prej ditës shofer të ndryshme kanë bërë të udhës të lajmë betonierët me të cilat kanë transportuar beton, duke i derdhur anash rrugës pa pastërtit. Si pas specialistëve të mjedisit, kjo është një tjetër masakër që i bëhet kësaj lugine veç hedhjes e mbeturinave pa kriter në të gjithë gjatësinë e saj. Larja e betonjereve në këtë akë surgor në një zonë piktoreske që duhet i shërbej zhvillimit të turizmit, është min me sahat për të. Në këto kushte, specialistët kërkojnë ndërhyrjen e organeve vendore e shtetërore për të ndëshkuar të gjithë ata që në forma të ndryshme po dëmtojnë këtë luginë kaq panoramike.